dhe më tutje, ne deri për para, se sa të nisim dhe punë, për qatë diskutuar që në këtë mandat tret, ne të nisim një tjetër betejë të madhe, betejën për të sjell universitetet e huaja në Shqipëri, për të integruar universitetet tona me universitetet e huaja, për të pasur programe të njëjta në çdo universitet, me programe që merren në universitet në Itali, në Gjermani, në Greqi, në Turqi, kudo qoftë, dhe për të bërë që më të mirët të mos thonë që pse të shkoj unë të futem në Universitetin e Shkodrës, në Universitetin e Gjirokastrës, në Universitetin e Vlorës, në Universitetin e Elbasanit, atë Korçës, ose kudo qoftë në Tiranë, kur aty nuk e marë të gjithë atë që është shpërblimi i mundit tim, po shkoj jashtë shtetit. Po shkoj jashtë shtetit, por aty jashtë shtetit kushton shumë më tepër për prindrit, kushton shumë më tepër për ty,